Mirëmëngjes. Faleminderit që jeni me ne sot. Mirëmëngjes, si jeni? Mirë, faleminderit. Kur biseduam për Pashk, menduam se nuk do të gjendeshim në një situatë të tillë për Krishtlindje, por me sa duket edhe Krishtlindje do t'i kalojmë në masa të jashtëzakonshme, duhet të thënë. Si po i prisni ju? Edhe një herë kemi masat e jashtëzakonshme, por me debut, sepse për kohën e kreshmeve, kohën e Pashkëve, është vërtet se nuk kemi këmbëtuar ashtu si kemi mundësi tani, që kemi mundësi për të pranuar njerëzit dhe për të kryer disa ceremonit fetare. Në një farë mënyra, jemi në një situata pak me i mirë, por është vërtet që mungon mundësi për të kremtuar ashtu si vitet e tjeret, me shumë njerëzit, me traditat, puthjen e trupores që disa herë puthin e foshnjës hyjnore është një traditë shumë e dashuruar nga njerëzit. Por mendoj që duhet të pranojmë me... jo, duhet të pranojmë mirë këto masat për të mirën e njerëzit dhe për të mirën e shëndetit e të gjithve. Në çfarë ore do ta mbani meshën e njohur si mesha e mesnatës? Po, mesha e mesnatës do të jetë në mbrëmje, do me thënë në orën 5, në orën 6, në mënyrat që favorizojnë që njerës i dhe këthehen në shtëpi për ora e caktuar, për mbylljen. Por edhe në traditën e kishës, ne kemi tre mesat në natën e Krishtlindjes. Kemi tre mesat e caktuara. Në është mesa e vigjilies, tjetër është mesa e mesnatës, dhe fundit është mesa e agimit. Mesa e agimit nuk është shumë normal tani, sepse njerëzit besimtarit katolikët marrin pjesë më shumë në mesa e mesnatës. Por ne dim, Jezusi është duke lindur gjithmonë, ne kremtojmë që Jezusi ka ardhur në rreshir për të na ndriçuar si një diel i ri. Prandaj nuk ka problem nëse ne kremtojmë këtë mesa në një orar të ndryshme. Të veçantë është që na bashkojmë që Jezusi na bashkojnë për të kremtuar, që në të vërtet kemi një shpresë më e madhe që ato që në situatat ne shikojmë disa herë, sidomos në këtë moment. Si e keni parë këtë vit? A ka më shumë qytetarë që po bëjkthehen besimit tek Zoti, përgjithisht në gjendje kur njerëzit kanë më shumë nevojë për shëndet, apo për gjëra të tjera, i drejtohen kishave, apo objekteve të tjera të kultit? Po, padyshim. Në këtë kohë e pandemisë, shumë njerëzit kanë marrë përsipër me shumë kujdes, me shumë angazhim, kujdesin e shpirtit. Do të thënë, ne shikojmë me shumë njerëzin e kishë, edhe mendoj që në vendet fetare të tjeret. Për mesa e Krishtlindjes, për shembull, që është nata veçante, edhe shumë njerëz kanë shprehur dëshirë për të marrë pjesë, sepse ne nuk kemi qenë natën e Pashkëve, prandaj kemi dëshirë. E mbajmë këtë dëshirë brenda atyre. Por nga ana tjetër, edhe gjatë kohës së me të fortë e mbylljes në shtëpi, edhe njerëzit kanë lutur më shumë brenda shtëpisë, kanë pranuar një jetë shpirtërore shumë të zhvilluar. Prandaj mendoj që patjetër si të gjithë momentet e vështira, njerëzit kanë kuptuar thellësinë edhe rëndësinë e jetës shpirtërore, sepse në të vërtet vetëm thjesht në ato që na rrethojnë, që shikojmë mesit, është e vështirë. Kemi nevojë për një shpresë, sidomos sepse njerëzit kanë marrë lutjen si një ndihmë, duke kërkuar ndihmën e Zotit patjetër, por edhe si një ndihmë për të skeputur pak nga këtë mërzitja që na vjen kur vetëm ne dëgjojmë lajmet e këqija. O lajmet që nuk na japin shumë shpresa, për shembull rastet që çdo ditë jemi duke dëgjuar që janë të infektuar o që janë duke kaluar jetën. Prandaj në këtë moment lutja edhe na ndihmon shpirtërisht për të pranuar një psikologji për të jetuar në një mënyrë psikologjike më të ekuilibruar. Me të dakord me realitetin që jo është vetëm ato që ne shikojmë më një herë. Po. Cili është mesazhi juaj për shqiptarët në këtë prag Krishtlindje?
gëzuar krislindjet, pace, gëzimi, e sidomos espres, edhe një herë espres, sepse jeta gjithmon nafton për të ndihmuar njëri tjetrin, për të sikuar të tjeret, ashtu si Zoti na sikon neve, me dashuri, me kujdes. Sidomos ata që janë duke kaluar momentet e vështira, sepse edhe kemi shumë rastet e personave që kanë nevojë për një ndihmë, një ndihmë material, një ndihmë personal, një fjalë, një shoqëri, prandaj gëzimi edhe paqe në emër e Krishtit. Atë Lauri, faleminderit shumë që ishit sot me ne, gëzuar dhe ju dhe mbarësi. Edhe juve shumë faleminderit, gëzuar.